Sa e lumtur është. Që po ecën me rozën. Knaqe me këtë të ecurën. Vetëm se, mam, unë nuk e kuptoj. Kur ishim në Kruj, ti më bëre namin që isha me taka. Dhe për vlogun e radhës, që kishim piknikun tonë të famshëm që ka një botë e tërë që po e pret botërisht, unë u vesha me atletet, sepse jemi për piknik, dhe ti që si model. Ka misione, unë mami të sheta. Ke mision. Ka mision, unë duhet jem në formë, mami, nuk i vjetja qëllon sot. Qëllon damblaja sot. Që damblaje të qëllon Ai sot që po të pres, ai që po pres. Ha tani, do t'i zbuloj sekretet. Ky është vlogu i piknikut. Na ndiqni. Sa që Çfarë ajri pastër, mama. ka lezet sa. Mama, ulemi shplodhemi qik? Po, mama, ulemi. Mam, më pëlqen mami këtu të këto mimozat, si? Do aty të Më mimozat. pëlqen, po, sa bukur. Lozin edhe çuçat? Po. Oke, super. Atëherë do bëjmë kështu. Merri çuçat, më prisni aty, u shkoj te makina, marr ato 2 karriget portative dhe tavolinën portative që i mbaj gjithmonë në bagazh. Si të duash ti. Më Ka marrë batanie, mamaja, batanie e leshit, po do e shtrojmë atje Ke te marrë bar. batanie e leshit. Ta shtorim në bar, po si të kesh shefti? Me gaje nuk të mami, ti dhe gata dhe për. Mam, vratove në mamuqa. Më knaj shpirti. Ma, këtu e bën vrapin ti? Po. Ti dhe mami na njetë, bëjnë ajnë qik vrap të kjo rotullamja, edhe ambulancën, pasaj urgjent, spital mama. Me barelë? Me barel direkt. Këtu e bëj vrapin. Po këtu për ty që ka shumë bukur. Këtu loz edhe me çuçat në fakt. Që ka shumë Kështu që unë do e bëj gati që tani që të loz me çuçat. Nalë marim fry motë Gjani, dale, sa ullëm. Jalla, jalla. Kemi gjithë ditën para. E quajnë. Le të zhvishemi. Jo vetë, por që nushet. S'ka gjë, nëse del këmba Augustinit, s'ka problem. Shife më si lozin! Shife më si lozin! A mama njujqe! Aj balerina e mami, kë balerina mami? Tani, do marim armën, ose si ta them, fuqinë më të madhe që mund komandoj unë trurin e qendve të mi. Një shishe bosh me gura. Po pata atë në dorë, qendve të mi janë të gatshëm të bëjnë gjithë shka. Ke që mamaja thash se do merr ai bomba atomike, jalla qa do marrun tani në ngrire gjatë. Jalla, jalla. Kujtove se do merja në një gjëtë Po madhe. ta tani do marrun, e? Po kjo është e bukur e kafshëve, ma. Kënaqen edhe me gjërat më të lira. Po shpirti mami. Kafshët të na mësojnë, që leku nuk është i Po rëndësishëm. që na qave trapin shqipsi i thuet apo. Nuk kam koment. Vazhdo. Tani, do i tregojmë neve zemrave tona se sa goca me edukat me shkollë të lartë jeni. Bravo. Gati? Gati? 1, 2. Bravo Gaja! Bravo Petita! Shife ku është e bukura, që kur unë loz në qenushet e mia, njëra e ka edukatën të masilli shishen brapsht e këmba, kurse tjetra, Gaja ime, e merr shishen dhe nuk ta jep dhe shtrihet në mes të lucës që t'i heqë tapën. Gaja! Nuk është tharë toka akoma! Qa po bën? 3 kile qenë. E gërsira. Ku është? E gërsira. Predatorja. Shkëlyen tapat. Kjo këtu balerina Misi Lagjes. Shko te mami! Hajde ikim dhe ne te mami se u lodha, kam nevojë të pi ujë. Kape.
ndihmoj unë. Kujdes se ka luc. Po Çe ky? kështu, po të bë, po del robi kështu për piknik, ori. Po hajde mam, do kaloj fiksimi i mamit, apo kotu vesha unë kështu. Se këte e ke sukses. Mraf të pikat ma i dhe të vrava, mraf të pika mam. E zeza, kanë marrë fysht këtë qenë mamajat ka... Hajde, mos më doli na në gjë, moja për Nuk mund ta besoj, 2 suki në piknik. E seriozisht e ke, po kështu del për piknik? Po do jam bërë për ato pra fiksimin. I kena i pun t'i se përua ju. Po e kanë fiksimo, mami, bëj por si kur gjëra nuk e kanë. Shikose, unë jam tharë për ujë. Unë përshkoj ta i lokali atje të marrë që kuj. Na. Mu dashka të blej ujë. Hajde mu e ka marrë mami ujën e vete. Me Po kjo, vërtet? je mirë si apo si e mirë? Ka mami ujë më mamu qa ime. Ku se shqyr. di ti? E di mamin ti? Ja, ma gëzosh. Po qarë? E mamit? Rafshma, E quqave? ke marrë për qësë? Po jam mami unë apo? Je e lezeqme. Ja, edhe tasin e ka marrë mami. Ke marrë dhe tasin? Po ta merë mëndja. Pleqeri. Gëzuar. Nuk e ham do. Pra kot. Ja, mama, po edhe dhe quqave se dhe ata quqa, ata vdiqën u lotë nuk kuptën. Ja, në nuc. Qua? Rrisim quqat me ujë të bler apo jo? Me Aj ujë, tash, se s'kemi ku i gjëjmë këtu. me ujë të shishëm. Uj, bishën det. Pi ujë pëtita. Pi ujë. Mama, Bravo. tani. Mm. E mirë. Ka marrë dhe ushqim mami për quqat. Të vdesja, këtu si Kicin e kështë shku mamës. mëndja, se unë Ja. jap njerë në ditë për të ngrënë të shtëpia. Shikojnë. Po, Mirë. Nona mirë. Rita, kujdeset për qenushat. Nona sa tëme. Mi. Mos a gjoj dhe njerë, Mirë, okej, more këto ti, po ku do ja hedhim këto për të ngrënë të qave ne? Mamaja është mama, jo nëna. Jo, hopa. Ja mami. Mami. Oh, bravo. Qa e di mamin? Sa mirë ka bërë Rita Lati. Ke Qa e marrë dhe di? pjata ti Po më qarë zonjë. tua, po jam zoj grua. Dil tute, gjën si mami nuk gjën. E pa parje. Ja njëra, ai doni, ë? Në zi po presit. Shiko si rinë mami, sa janë di vënerën. A kicin mama. Mamo, do lëng frutash me copa aloe brënda? Tu po deshe? Me ananas edhe me? Shikoj me qaj ka marrë mami. Me sheg. Ashtu. Sa do ti, këdo nga këto? Zgjidhje parat. Merr me shekti se të zbukuron të rinon. Mami të lëshoj atë tjetër. Po lëng trëndafili me gaz. Do moj zënju se bukur. Kur bën E moje, ja mamaja, ja, talle me der. dhe kështu, Tallu me mama, tallu, nona, po. Prandaj kur ecën rrugës merr kështu për anash se ke patën 7 kg. Më që kthesa. Për së shtrëmbthi, më men që kthesa, po. Do më, hap gojën, qarë do. Je papar, jo s'du më u knaq, aja të shplodhe mi qik tash, jo. Pastaj një puthje mamit, ma ke borç. Mama ke marrë gjithë to gjëra, s'ma kishte marrë mendja për zotin. Jo e puthje vogla ime koti. ti, do të ketë rënduar çanta e vogla ime. E vogla ime. S'po m'kalon ai me po ndonjë shile mua, pa. E dia vetëm atë, po prit se Ashtu, a? Po si e veshu kështu? Si e veshu kështu rrugën? Jam veshur mami se si dihet ja qelloi sot dita për shembull që kalon ai ditëziu. E mbama në fakt kjo që po thot mami, është e vërtetë sepse herën e fundit që ne kemi qenë duke bërë piknik bashk, e kemi xhiruar në fakt edhe kemi nxjerrë në Instagram. Kemi qenë pak më matan, po aty ishte shumë lut, prandaj vendosëm të vinin këtu. Faleminderit Vini që na zgjodhe këtë vendin. Dhe herën e kaluar ka qenë një plak. E mban mend? Një zotni burr, pse do thuash plaka të më ofendosh? Herën e kaluar ka qenë një zotni burr, Po. i cili kishte parë mamin dhe kishte hequr bluzën dhe po bënte palestër për t'i rënë në Po, sy mami, Ritës. pes- Ju lutem shifeni pak videon sepse e kemi. Po ishte në qenë duke më parë edhe oqi dhe bluzot, filloi shtile me më tërgjën mua, që dhe mua e ka e diu, me më tërgjën qatë tropikam dhe ke që po qanë.
kam dalë tani dhe po e ruaj sot. Amani palestruar e pe mami si ishte. Nuk kam koment. Po, i kështë hequr kapelën, e kështë me pëndën jeshile, atë po e ruaj mami. Ata ajo është zotnja me pëndje shile. Ajo është, po ti po kena një punë lëvizjes, jo ti gjë turtulloj që kësytu. Ashtu? Më jep që ka pësirë me mamë. Ua, na falë zonë që të pas kemi bezdisur. Po sigurisht, tani unë kam punë të mija që do. Ua, në fakt, unë bëj shumë mirë që të lëviz, sepse kam qef që në këtë vlog ti tregoj të gjithve procesin tim të tokëzimit, se si unë bëj grounding që shkarkoj energji negative dhe që karikohem me energjinë e mirë të tokës. Kështu që lej mamin vetëm gjuj, hajdeni me mua. Ku do vesh ti mami të ato pemët? Te pemët atje. Do la fosesh një qik me, do qash i kallet me ato pemët. Se mos janë ai qik halle me maman, po ik qaj hallet e pema. Mam, unë nuk mund të qaj halle me një grua që ka veshur pupla bardhezi. Mershme, dhe këtefe, shko la fosu qike që mamaja, la fosu. Pritse për pemën më duhen disa elemente. Tani unë do bëj grounding në tokë, por është shumë lucë vërdall dhe në ditë me shi që është shumë lucë vërdall, unë vë një qese dhe ulem si për qese, sepse normalisht nuk duhet bëhemi pis. Kështu që ka marrë këto qeset, tani prit një sekond të tregoj arsyet pse i ka marrë, sepse qeset e tjera të supermarketeve që janë të riciklueshme janë shumë të trasha dhe ato as nuk palosen. Kurse këtë qesën për shembull e merr kur je përtikur për tek pemët për shembull, e palos kështu si zotni, nuk të zovend, e fut te xhepi ja këtu çuku, edhe ikën, e ke ndamenin që do ulesh te pemët. Iku vajza ime, e zeza. Se ç'ke? Jo shumë bukur, pëlqeu shumë ky modeli me qese. Po tani nuk duhet të bëjmë pis, mam. Unë do e pres me gëshër. Këtë shërbimin, ti zemra ime, do e bësh në shtëpi normalisht, po unë i ka marrë gëshërët me vete këtu, që të ta tregoj live, se si e bëjmë. Kjo është pjesa e poshtme, dhe këto e hapim atje ku shkojmë te pemët. Tani për tani ta palosim i çik sepse nuk dua të më shikojnë në rrugëve kështu çuditshëm. Po të kishe mamaja, po. Qa shpjegimi i ke bërë. Faleminderit shumë. Një orë na mbajti me qesen, Allah, ik të keqe, ma ik. Let's go! Pemët që vibrojnë më shumë energji janë në fakt këto pemët këtu, pemët eukaliptus. Unë kam provuar të gjitha llojet e pemëve për të ulur për të medituar. Në 2015, kur unë kam kaluar një fazë të lehtë depresioni, një mikesha e mamit tim, psikologe, më tha: "Roza, unë nuk do t'jap as qetësuesa, as Xanaxa, as një gjë. Shko në natyrë, ulu poshtë pemëve, rikëm kryq, vëri duart pëllëmbët në tokë, merr frymthell, sepse toka ka për veti të thithi komplet energjinë, ngarkesën negative të trupit të njeriut dhe të karikon me energji të mirë. Keni parasysh kur fëmijët e vegjël që fusin gishtat në priza që u thon shtrien tok, pikërisht. Kështu që unë këtë këshillën e mikeshës së mamit tim fillova ta bëj fakt të kryer duke u ulur në përpem. Jam ulur poshtë lisit, jam ulur poshtë pemës së ullirit, jam ulur poshtë pemës, ku di unë, nuk i di dhe me emra të gjitha. Poshtë pishave, se është një pemë pishe këtu. Ama, si këto pemët, nuk vibron asnjë tjetër. Është e frikshme do ta quaja, aq sa dhe magjike. Dhe diku është e bukura. Një mesazh i bukur që të jep nëna natyrë është fakti që pemët që po ti shikosh janë më të shëmtuara, se shife si janë, si të zhveshura, kështu si me këto ashklat, këto në fakt janë pemët më të mira, më të fuqishmet. Pra, mesazhi që t'jep nëna natyrë është që mos i gjyko nga pamja, sepse pikërisht këto pemët eukaliptus janë më të mira. Plus edhe gjethet e këtyre, ti mund t'i bësh çaj dhe gjithashtu gjethet e këtyre nëse ti i mban në shtëpi, nuk afrohen mushkonjat. E kam bërë përpara shumë viteve, kam bërë video, thjesht story, kam pasqyrë mesazhin dobermanin tim, ku i tregoja të rinjve që vuani nga ankthi, nga depresioni këtë teknikën. Dhe kam marrë shumë feedback dhe më thonin: "Roza, na e trego të lutem ku t'i gjejmë këto pemët", deri në Zvicër, deri në Norvegji që më kanë shkruar, deri në Australi që më kanë shkruar këto pemë në origjinë janë australiane dhe në Australi kishin shumë kollaj shqiptarë të Australisë, madje disa i kishin dhe rastësisht në afër pragut të shtëpisë tyre. Dhe unë kam parë shumë feedback nga njerëzit kur dikur fola për pemët edhe për mënyrën e meditimit. Kështu që nga një story 24 orësh, tani më e keni këtu te vlogu Rita dhe Roza. E keni në YouTube dhe mund ta bëni vetë gjithmonë.
Duke qenë se jetojmë në epokën e depresionit dhe të ankthit, larg ilaçeve, larg qetësuesave zemër. Tash mund të ulesh në tokë dhe të lidhesh me nënën natyrë. Vini, shoku regjizor, ku më do, me fytyrë këtej apo këtej, se këto probleme nuk i ka natyra. Atëre, për të filluar meditimin, e para gjë ti duhet të heqësh çdo lloj bizhuterie që ke nëpër duar, që përcjellja e energjisë të jetë ashtu si duhet. Flasim për duar, se në qafe, vathe, këto është tjetër muhabet, po duke qenë se unë energjinë e përcjell prej duarve, duhet duart mos t'i kem me bateri e me më the të thash. Që vëjmë këto, se mos e harroj të marr. Vëjmë duart në tokë. Vëjmë çik këto kështu. Dhe pozicionohu në mënyrë të tillë që ti të jesh rehat. Nuk ka asnjë ligj, asnjë kod të shkruar se si duhet ta kesh trupin. Thjesht duhet jesh rehat. Momentin që ulesh në tokë këmbkryq, do marrësh frymë me hund dhe do e nxjerrësh me gojë. Dhe këtë proces do e bësh tër kohën. Kjo është disiplina e tokëzimit. Mos harro që kur je duke i mbajtur duart zemra ime, kur je ulur këmbkryq këtu në tokë, mos pesho te duart që të rish kështu për shembull. Lëre trupin e lirshëm që duart të derdhen në tokë, si ta them. Dhe thjesht rri lirshëm. E gjithë loja e trurit që është tani, është e përqendrimi. Kjo është pjesa më e vështirë. Po arrit të ta lënohesh në këtë pjesë, ja dole. Je një meditues, ashtu si duhet. Dhe nuk do kesh nevojë as për Xanax, as për një lloj ilaçi apo qetësuesi. Por mund ta shkarkosh ankthin vet. E di se bëjmë me përqendrimin? Unë shoh gjethet. Dëgjoj zojsht. Shoh ndonjë milingon në tokë. Si ecën. Thjesht mos mendo hallet, mos mendo punët, mos mendo njeri, do të shijosh këtë barin që ke prekur me dorë. Të marrësh frymë me hund, ta nxjerrësh me gojë tërkohën, dhe thjesht watch. Dëgjo natyrën. Dhe momentin që e përqendruar, dhe thjesht po shikon tokën në natyrë, do të sugjeroja të thërrisje siç thëras unë. Nuk e di pse mua më vjen shumë natyrshëm ta them në anglisht, por mund ta thuash edhe shqip nëse do. Mother Nature, I'm your child. Mother Nature, I'm your child. Mother Nature, I'm your child. E them 3 herë. Mund ta thuash në shqip. Nëna natyrë, jam fëmia jot. Dhe kur është ai momenti kur merr frymë me hund, e mban pak 3 sekonda. Dhe përpara se ta shfrysh ta nxjerrësh frymarrjen nga goja, ai momenti, ai 3 sekondëshi që je duke e mbajtur pezull frymarrjen, aty bëhet connectioni. Aty bëhet lidhja. Aty, atë sekond, atë fraksion sekondi, unë ndjej vibrimin e tokës në duart e mia. Si kur të kem një urith që po më kalon në dorë, këtë ndjesi e kap në momenti që mbaj frymën gjatë procesit, kur e marr frymën me hund dhe e nxjerr me gojë. E di çfarë të ndihmon që të lidhesh me tokën? Përveç se frymarrjes, të mos menduarit asgjë, por thjesht të dëgjuarit edhe të parit të tokës. Opa, u lidha. U lidha.
është si valvull poshtë duarve. Mendo se kur toka është një mushkëri e madhe që merr frymë që të ngre dhe të ul. Të ngre dhe të ul. Mendoje të gjallë. Mother Nature. Ky është procesi. Unë në këto momente jam e lidhur komplet. E ndjej komplet vibrimin poshtë duarve, është fantastike. Qëndro kështu 20 minuta. Sa më shumë, aq më mirë. 10 minuta është minimum, jo më pak se 10 minuta. Qëndro kështu 20 minuta. Lidhu me tokën. Merr frymthell. Nëse je shumë i ngarkuar emocionalisht, nëse ka kap ankthi apo je mërzitur apo dëshpërimi, kur t'ulesh në tokë këmbkryq, mendoj veten sikur je një gjë e zezë, komplet black. Dhe mendo sikur kjo e zezë, mendo e ke parasysh sikur shishja që është e mbushur me lëng të zi, mendo sikur ky lëngu i zi që e ke nga koka, sikur je duke e ulur për poshtë. E po e ul për poshtë nga koka, po e zbret këtë gjën e zezë te shpatullat. Mendo është fantazi, mendoj sikur po shikon kuklla, sikur ke parë filma vizatimor. Të ndihmon shumë. Mendo sikur nga shpatullat po e zbret këtë gjën e zezë, po e zbret poshtë, po kalon brylat, po kalon barkun, po e zbret poshtë këtë gjën e zezë. Dhe te duart mendo sikur ke parasysh një kovë me ujë që e derdh kovën. Mendo sikur nga duart e tua po e derdh këtë gjën e zezë. Bum. Sikur po e heq. Nëna natyrë, karikom me energjinë e mirë që ke ti. Të sugjeroj, ta provosh edhe ti. Ky është grounding, ky është sekreti im i tokëzimit. Dhe kur pyesi njerëzit, kush është sekreti jote Roza, që je kaq pozitive, besom që nëna natyrë ka ndikim të madh, sepse unë nuk e lë veten të nxihem me energji të keqe, nëse ma marrin energjinë të tjerët, apo si thot populli të marrim sysh, apo nëse takoj njerëz negativ që më japin nga energjia e tyre e keqe dhe jam keq, apo nëse më ka ndodhur diçka e keqe, jam zën, jam ndar, jam mërzit, më shpysh një kontratë, po më përzën nga shtëpia, ku di unë, çfarë do lloj halli që mund të kesh zemra ime. Dije që nëna natyrë të ndihmon shumë. Mos pi qetësuesa. Larg qetësuesave. Qetësia e vërtet është punimi me energjinë, me vibrimin e tokës. Pemët janë aty për të ndihmuar ty. Merr frymthell, i ngrem duart avash. Unë, kur i kam ngretur duart, gjithmonë i afroj afër shpirtit, sepse e mendoj që duart e mia janë karikuar me energji të mirë tani, kështu e mendoj unë. Dhe marr frymthell. And that's it. Jeta është shumë e bukur, masi ke medituar dhe ke bërë tokëzim të grounding të pemët. It's all about the state of mind, është e gjitha në kokën tënde. Zemrat e mia, mos harroni që mbasi mbaroni punë, qesen e hedhim te koshi. Haj, çuçi vogël. Mamuça erdhe? Mama, ula unë tek nëna natyrë, doli dielli. Keq qenë mama jote. E dija unë. E shef fuqia e meditimit? Po. Hapa një qik të me rasin e fuqis. Po, edhe ndërkohë që meditova mua po m'haj tani, kështu që Po mam. po marr në telefon këtë lokalin këtu afër që është direkt sa del nga pylli që të porosis dy pica. Seriozisht e ke mama? Po, ti zakonshëm. Do argjojmë lek neve. Dish piknik me mami veç të argjosh veç pica. Mami ti ka bërë, ti ka qarë me lot. Ja të shiko që ka bërë mami joto, aj kapi këto gjërat këto. Ke marrë me vete ushqim oj? Ka merë mëndja, ka gatuar mami. Me vërtet? Ka merë po piknik, jo po do porositim neve tani. Karpaqot e tua, ikme. Jo, nuk mund ta besoj. Tani, lëre man. Ke
e marrë qentro për pikniku. Ta merë mëndja. Qysh, në ato kora ne shtrojshim në shesh me qentora. Tani ti na ke vën karike, mami nuk e shijon kështu, do ba tani ne leshim në shesh. Ja, mamo, që ta dish mamën tënde. Kemi thikën këtu, e ti do ndajmë orizin. Ke marrë oriz? Oriz që ke qefti që do oriz. E qa orizi e kam gatuar me orizin të uta, më bëj mua shtuti. Orizin gold të Teuta? Më të mirin e di fiksimin e mamit. Ja dhe shoku byrekun ta njerëzit. bëra me këto qika duar. Ke marrë dhe byrek? Po byrekun me mama. Ja dhe zogun e fshatit ta poqi mami këtu. Ke marrë pul me vete? Zog fshati, Zog fshati. tagur, Po na more fytyrën, mo do na shikojnë, më thonë artistja me buk dunjaja, me vete, do thonë ja ky është piknik. Do kërnaqen. Ullind mami. Ke marrë dhe ullin Po ullin që ke qefti. Këto janë të preferuaret e mia, po na more fytyrën, mo. Dja dhije mami të fshatit të bashajt. Të fshatit të babit. Në çantë kishe të Të gjitha? gjitha, këti djatit i vishana, shti, po mendoj dhe për ty se ta di trurin. Ke marrë dhe djathë për mua? Po qa do bëj unë e di qa fëmije kam, ku zë hallit zë, po kushta qanë. Qanta ime qa nuk manë, mami, është qanta legjendë. Që ta dish dhe këta, se e do këshuti, qoshem qoshe cepem cep, qa do bëj unë. Me ty do merem unë. Ja, specat e fshatit, domatet bachës, Na more fytyrën, moj qa ke marrë, edhe moj gjithë hudrat gjëra, keqen mo. mamaja, Ku ka vënd, moj, për gjithë të gjëra? edhe mo? mama ime, ja kokën e qepës këtu, ka marrë dhe për ty. Po, nga që i qik delikate ta mora këshim i qik, të fuqe. Po kjo është me fuqishme nda shmedis, për antibiotik. Shofi njerëzit, Të më shoj moj, na kush shofi të njerëzit, doj. se këte kalojnë edhe aristokracia, Kushto moj, dhe po s'po Rita kalon, mu Lasi. s'po kalon, a i dambla madhi me pëndën një shile, mo ju për aja dhat Po dam, po shmigjetin. ti këto ushime i ke marrë për të bërë për vetën ai dambllama. Po të desha, moj desha një qik, po hajrat dambla jajrat. Ç'të të bëmë me vërtet? Pse do harxojmë lekë thot? Po pse do harxoj me mami shpi gjithë ditën pensioniste, e lumtur, qa bëjmë gatuaj. Ashtu. Na pjata jote, ta Po. mbusha me elegancë, paktën të kemi elegancë në Kshedhën e pjata. një qikë se së gjënte gjë. Po qërë dhe mami kastra. Veci qa do t'i mam gjithë I qik- mirat. Pul kështu çiko, Ja, do do të marr, ta- ke marr, moj ke marr. Wow, shi çka marr tjetra më. Po ti këto në çantë ke patur? Të gjitha mami në qamë. Ua, po qysh kujton ti? Jam fugon unë, o ma. Fugon i lagjes, më ua, po kjo. Qeshti sa të duash Ma i shkriu. qik mish të bardhën këtë? Atë topin e letrës ku e kemi. Po e në piknik, moj qupë. Jemi me qenusha, jemi... Edhe kalon na një, ka nevoj për na një picet e që ma me bra. Ka me gjinë plot, më i duan një picet, që i humës. E pas Ori kam- zygol, do? E kam qarë gold. E pas kam qarë, mami. Ka një që këtë që mama ja. Ma, Shkoj tjeta. ku e ka fshon ti Të këtë? zbukuron të njën, ka pejna i gjetet e te koka. Dëgjoj e manë. Hajë, gjakë në jam. Hajë, se së gjeti gjë. Pute një qikë spec, ka për specin. Është e bachës. Ha, bravo. Do të përqente pizza më shumë apo këto që ka bërë mami? Këto. Po pe pëndën një shile më E mora bëshënja që t'ka pikër e piruni tash. Po kalon mami. Këto nuk do më Po ndash. kalon mami, po kalon. Kush? Ajo. E pe mama. Po. Ha me thike me piru aty. A mos u tallë tani se... Jo, është mas kurizit tim. Po nuk ka do të mami kështu. Ma, Qa ka? qa është ajo qimja e zez aty? Po shedhis, moj budalla që ke drekshi se më trëmbe. Pra ne të bindesh që është bio, moj që shedhis. Unë isha duke ngra. Po shime dhis, moj të gëzosh të kënaqesh që është originale dhis. Po që tutushes në fshat. Edhe tutush ari me kordelet kuqe. Dhe ta respektosh tutushe që ka bërë atë djati. Shikon kjo mua. Originale, atë dojë mami me lesh.
U knaqëm, u ngopëm. Tani Xhami ma do një kafe. Kështu që, më prit këtu, ti ki unë të ky lokali këtu, ti marrë 2 kafe të nxehta direkte, se nuk vënoa. Ke që mamaja? Ma! Të bë një qaj, një kafe tani, po të hiq këto gjëra këtu, të thuash, o mami, qarë kafe më ke bërë? Seriozisht e ke, do bësh kafe këtu? Ta ke E marrë mi mbritë të tëra se do ha nesër. Hajde, zogatuaj prap nesër unë. Julli mami tapej që këtë ke qenë mami, hapja që ma bëgati mami. me gëshërë që kisha marrë unë. Që sa mirë bre që pas ka marrë gëshërët, se ne të dyja plotsojmë njëra tjetrën pa e ditur. Ma, po të shikoj njerëzit që e me xhezve me vete, ma. E ka nëndër, e ndërrojnë këtë moment. Ma, Me ama turke që a thua o ma. ma, Bravo të ke qenë mami. Tani, hape mamit këtë. të kam hapur këtë. Bravo, më hap shishen të edhi mund, me mas ke qenë mamaja. Ty ta kam suar mami kafen. E dini që kjo është histori e vërtet, sepse dikur kur bënim pushimet tona në Borsh, kur nuk ishte investuar akoma Borshi me lokale, ishte një lokal që ishte pak larg nga çadra ku bënim në plazhin. Dhe i thoja mamit, hajde mam shkojmë pim kafe, ma është keqen e qënit ta. Të shkojmë të pim kafe, Qa kafe do e bëni kafe lotyrat e atyre do pi unë. Që ma bëni kafe në mua si uj. I provova, edhe me vete mama, ati e di modelin e mamas tënde. po Modeli pikërisht. mami tëndë këshu është. Mami që vinte me vete në plazh, me xhezve, me petrogaz dhe me kafe me vete. Fiksi tani, kjo është sken e jetuar. Jo, po thuj që Ja bëri ke marrë dorën. lëtyrën që më bënin, thuaj që mami Lëtyrën. lëtyrën. Ka me thënë 2 bardha i zezë, do me thënë 4 uje i lu kafe. Mami do e pim, si e pi mami, me 2 sheqerë, mama. Me 2 sheqerë. Të keqen e kësaj kafe, po kjo është kafe, o të keqen mami. Kjo është kafe. Mami mu në zëmre, disa ka ma kanë pëlqyer shoqet mami. Ha, Po. Ta ka thënë mami, 2 luk, me maj, dhe një qik gjysëm. Që ta kemi qik kremoze, jo si ata. kaloj njerëzit e na shikojnë, jemi me xhezve me vete. Ata Na ndërrojnë. rroftë ta ngëlliku. Ata ndërrojnë, ja. Ta shqipon zi, mësojnë gruaj që ka mun kotë që ka mun, a vashti mojnë. Ke koment? Po më lëngëzon komplet gjithë goja, gjithë gjëndrat e bështymës më janë aktivizuar nga shija dhe nga kënaqësia të qof shafal o kafe turke në mes të natyrës. Është ama e mamit ajo, kafe a mamit. Si të duket ma? Caffeinated like a Kam të drejtë. futi trupit kafein si legjend. Po mirë pikniku sot. Ku di ty si tu duk motër që na merove, pra ato gjëra që që mami u lot aq shumë. Faleminderit nuk më the, nuk më ke puthur 2 gjëra si ke bërë. Faleminderit, Toma, Po. të vdes unë për ty. Po, nesër, pas Nata nesër. po na zë, po ja Po. vleti darka. Sot Mami, ëngrëm këtë- dark në pyll. Mami këtë donte, këtë Mua. qekin e kësaj. E vogla ime ti. Me të lutur hajde më put një qik, hajde më falenderojnë, që nuk O quajnë këto ma. vdeksha unë për ty. Se ka E mami ke shtirë. qarë. A mama, se të ngacnoj. Mama, Dark me 5 sy. Që kjo qepa njom, qepa njom që ishte na bëri që do me Mërzitesh thënë na mori ti, ftyrën, që- sepse ishte njëri që po më shifte dhe kam përshtypjen se nuk do më shoh më kur. Ua, mami, seriozisht të panda një? Shiko që u ngref mami kot sot? E shikon, ma vajti dëm gjithë kjo pregatitje shpirtërore, fizike. Po jam e lumtur mam, që ty të pas ka pa njërni. Mami shumë e Ja lumtur. gëzuar. Mami është shumë e lumtur që ka pa njërni. Mami vjen prap nesër për atë fiksimin tim. Ti vazhdo punët e tua, të ke që babaja. O ma, bëhemi gati për ti kurse po na zënata? Po që s'më lëvizet, e ke i den mam qa qefi? E Po si drejt. kur të ne i kima i vjen, për nda e shile, dështim. Apo të pa njëri ty e ja odhe ti për vete tënde. Po,
që vdiqja këtu. Po që më pa është trëmbur tjetri, vajzat më thënë të gjata, suki komplet, duka hëngër qep të një me preshe domate kastravice specat gjallë. Po t'je qupe rritës do i thua që na falë që i kam me bie rritës, nuk kam nga t'ja mbaj. Me leshin të djathi, me qimen të djathi, se ishte djathi tutushe se... Madje, për atë qepën e një, hudhur më keq. A tani nësi ku ke takim ti. Ua, nga e diti, nuk të tregoj çdo gjë, po hajt vjet me çun çakis, kena çun çakis paktën. O zot, çfarë the? Na qelbër me gjë, na jep çun çakis. Çfarë ska mami ma mbar pak me lelu ju lutem. Mbajnë që këto? Mbajnë që këto? Mbajnë që këto? Ashtu. Mandizi që ke që mami? Se ka qikle... A, tani se ka një qikle zet. Mbaj, mama. Më hangër të dheu, më hangër. Për qumë qakis, pas ka patur dhonë, mojtë ke qenë mamaja. S'kishte e mund për qikë qunë qakis. Biqa.